Këto janë pamjet shokuese se si është dhunuar një protestues në Zvërnec, ndërkohë që proteston në mbrojtje të ambientit dhe kundër ndërtimit të një rezorti aty. Këto pamje kanë shokuar mbar opinionin publik. Por ajo që bën përshtypje është fakti që dhe përfaqësues të majorancës kanë filluar të reagojnë duke dënuar dhunën në mënyrë hipokrite dhe duke kërkuar që përgjegjësit dalin para drejtësisë. Pamje të ngjashme kemi parë edhe në Rjoll, ku banorët janë dhunuar me shkopagome nga policia private, po aty nuk ka patur asnjë reagim nga qeveria. Arsyeja e këtij ndryshimi të madh pse Edi Rama ka nxjerr këtë radhë përfaqësuesit të majorancës të dënojnë dhunën është shumë e thjeshtë. Ka të bëjë me përmasat e reagimit që janë të jashtëzakonshme. Edi Rama ka kuptuar që ato pamje janë shumë domethënëse. Në ato pamje secili prej nesh ka parë veten e vet të dhunuar, të tërhequr zvarr nga administrata, nga pushteti publik, nga ata që kanë në dorë fatin dhe të ardhmen e çdo shqiptari. Kur kemi patur të bëjmë me pronat, kur kemi patur të bëjmë me mbrojtjen e të drejtave tona që na janë mohuar në këto 35 vjet. Dhe ky është ndryshimi i madh dhe prandaj Edi Rama ka ndryshuar strategji. E vërteta është që do vi një ditë që Edi Rama do mbaj përgjegjësi për çfarë ka bërë në këto vite që ka mbajtur pushtetin dhe u ka nxirr jetën qytetarëve në Shqipëri. Dhe kjo ditë po afrohet shumë shpejt.